është dita e tretë që ne flasim për gripin e shpendëve, ndërkohë që Ministria e Bujqësisë na ka rekomanduar që nuk ka vend për panik dhe konsumatori nuk rrezikohet, por shohim që pikërisht ky grip po prek botën e egër. Për të mësuar më tepër, ndjekim kronikën dhe diskutojmë më pas në studio. Tre pelikanët kacurel të cilët u gjetën të ngordur pak ditë më parë në ujrat e liçenit të pres PS Vogël, ka rezultuar të prekur nga gripi shpendëve. Pas analizave të kryera, raportohet se kanë ngordur pikërisht nga kjo sëmundje. Në kushtet të tilla, gjithë zona është vendosur në karantinë nga shërbimi veterinar. Referuar informacioneve të deritanishme në fshatrat përreth liçenit të pres PS Vogël, nuk janë konstatuar raste të pulave të prekura nga ky grip, por specialistët e shohin si zonë risku. Për këtë ne kemi marrë masat në zonën përreth, duke e majtur atë zonë komplet në karantinë, kemi ndaluar shitjet dhe blerjet e oboreve që kemi të fshatrave përreth pustecit dhe kemi situatën nën kontroll dhe në mbikëqyrje të vazhdueshme. Banorët e fshatit Zagradec pohojnë se nuk kanë ende raste, por nga ana tjetër kanë nisur t'i vaksinojnë dhe të kujdesen vetë për pulat. Një të marrë vaksinën, një të berë, sot një zejtë kisha. S'ni ka prekur gripi akoma, i ka vaksinuar, s'kemi dhe gjuar akoma. Këtu nuk ka as një pulit të ngordhë me fjallë, djerë morën analizat ata dhe qua në Tiranë. Grupe të shumta kontrolli janë ngritur në teren për të monitoruar situatën, ndërsa janë dërguar edhe disa raste për analiza, për të cilat pritet përgjigja. Mirë në ndoshëm deklarata në fakte dhe të drejtorit shërbimit rajonal veterinar Zotit Fatmir Ozuni, i cili tha që situata është në kontrol, por për diskutuar më tej mbi këtë çështje dhe problematik, kemi në studio Mirjan Topin, ornitolog. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, një grip shpendësh që deri dje friksoi konsumatorin për produktet që janë në treg dhe qarkullojnë, por nga janë na kanë thënë që kemi një produkt të sigurt, gjithsesi po bëhet edhe më shqetësues sepse po prek botën e egër. Dhe ja ku i kemi rastet siç edhe i ndoshëm kronikën. Është e vërtet në fakt, dhe kjo vale gripit shpendëve ka shkaktuar pasoja dramatike për të paktën disa lloje, apo për të paktën popullatat e disa llojeve të shpendëve të egër bashkështektar apo bashkëfolëzues. Ngordhje kaq masive të shpendëve të egër, si pasoja gripit të shpendëve, në të kaluarën pothuajse nuk janë regjistruar asnjëherë. Bota humbi rreth 5% popullatës së pelikanit kaçurrel vetëm në më pak se 3 javë. Dhe kjo si pasojë kryesisht e goditjes që psuan kolonit e këtij lloji në vendin fqinj të Greqisë dhe veçanërisht kolonia e pres PS Vogël, e cila përfaqëson dhe koloninë më të madhe të pelikanit kaçurrel në botë. Pra Greqia në një harkohë rreth 20 ditësh humbi rreth 30% apo 1/3 të popullatës folëzuese të pelikanit kaçurrel. Pra situata për së paku disa lloje të shpendëve të egër, thash bashkëfolëzues apo bashkështetar, sepse këta janë kategoritë më të rrezikuar, situata është vërtet dramatike, alarmante. Ndërkohë, në Shqipëri pelikani kaçurrel ka statusin pranë kushte ekstreme të zhdukjes. Çfarë duhet bërë në Shqipëri për të parandaluar humbjet e tilla? Kanë gjënë dorë ekspertët? Sikur se e thate dhe juve, pelikani kaçurrel në Shqipëri mbar statusin i rrezikuar në mënyrë kritike për zhdukje. Për fat keq dhe popullata pelikanit kaçurrel në Shqipëri, në këtë sezon folëzimi ka psuar një rënje katastrofike që nga ka kthyer në numrat e viteve 2000. Do më thënë më shumë se gjysma e popullatës folëzuse të vitit kaluar, pra krahasuar shifrat me vitin e kaluar, nuk po folëzon këtë vit. Pra numri i çifteve ka shkuar rreth 30 çifte. Unë isha në terren para disa ditësh dhe pata rastin që të bëj një vlerësim të numrit të shpendëve që janë ende në inkubim dhe shifrat janë vërtet të tmerrshme dhe kjo unë mendoj kryesisht në pjesën shqiptare për shkaqe natyrore, sepse për hir të vërtetës agjencia rajonale zonave të mbrojtura të qarkut Fierit po bën një punë të shkëlqyer dhe po bën sa mund për ruajtjen e pelikanit kaçurrel aty, duke caktuar dhe roje natën dhe ditën për të shmangur çdo lloj shqetësimi. Mirë, po kushtet natyrore këtë vit janë krejtësisht disfavorshme.
Për shembull, unë konstatova vetë që niveli ujë në lagunën e Karavastas kishte rënë jashtëzakonisht shumë. Dhe për shkak ndryshimit të klimës, tashmë temperaturat e ulta po i vuajm në periudhën e pranverës, pra kjo ka qenë e pazakontë, në një farë mënyrë e gjend kolonin të papërgatitur. Sepse niveli tepër i ulët i ujrave kuptohet që sa më pak ujë, aq më pak kapacitet termik, sa më të ulët aty janë temperaturat, aq më shpesh ftohet uji dhe rezervat e peshkut nuk qëndrojnë aty. Pra, si të thuash, janë thana që lidhen zinxhirëve. Pikërisht. Dhe është një pyetje ku është pelikani jonë, në fakt, sepse ne nuk kemi konstatuar pelikan të ngordhur në pjesën shqiptare. Ajo që unë mendoj është që një pjesë e pelikanëve tanë mund të kenë ngordhur pikërisht në koloninë e Prespës Vogël, duke qenë se rezervat ushqimore në lagunën e Karavastas vlerësohet, ose s'paku unë mendoj që kanë rënë jashtëzakonisht shumë për shkak këtyre kushteve që para përmenda, atëherë pelikanit për të ushqyer i është dashur të braktisë folozimin dhe të shkojë në mjedise të tjera ujore ku mund të ushqehet. Atje pasaj është prekur nga gripi i shpendëve dhe në këtë rast, Mirjan, çfarë mund të bëjnë strukturat përkatëse për ta shpëtuar situatën aq sa mundet? Ne pam grupe kontrolli në fakt në kronikën që ndoqëm. Situata është jashtëzakonisht e rëndë dhe rrënjët e situatës nuk janë kaq të cekta. Është më në dorën e njeriut? Është në dorën e njeriut, por situata nuk mund zgjidhet brenda një dite, sepse çfarë ka ndodhur ose cili është shkaku kryesor i kësaj situate? Unë mendoj që shkaku kryesor i kësaj situate është pikërisht veprimtaria e njeriut. Çfarë ka ndodhur gjatë shekullit të kaluar? Më shumë se gjysma e ekosistemeve ligatinore të botës është dukur, është farosur, është tharë për toka bujqësore, o për arsye të tjera. Dhe tashmë vendet e përshtatshme për folëzim, për shpend e ujit janë shumë të vogla. Për shembull, le të marrim një rast. Po marrim rastin e Shqipërisë, marrim rastin e pelikanit Kaçurrel që është edhe në qendër të vëmendjes gjatë këtyre ditëve. Gjatë shekullit të kaluar është vërtetuar dhe ka materiale shkencore të botuara që pelikani Kaçurrel folëzonte së paku në 3000 ditë në Shqipëri. Në Divjak Karavastaku folëzon sot me një koloni për mbi 300 çifte folëzuese, në Ish liqenin e Maliqit, apo ish knetën e Maliqit, që ka qenë një nga liqenet me biodiversitet avifaunistik më të lartë në Shqipëri, dhe në liqenin e Prespës Vogël, tamam në vijin kufitare që ndante Prespën e Vogël Shqiptare me pjesën greke. Madje një antropolog, mos gaboj austriak, Hugo Bernadzik, a i pretendonte që në vitet 30 e kishte parë pelikanin Kaçurrel folëzues dhe në knetën e Tërbufit. Dhe një çfarë ka ndodhur? Liqeni Maliqit u tha. Kneta e Tërbufit u tha. Në vitet 70 u devijua dhe voli drejt Prespës Vogël duke e mbushur me sedimente Prespën e Vogël dhe duke shkatëruar njëherë për gjithmonë këtë ekosistem, Prespën e Vogël shqiptare. Shumë sipërfaqe të tjera ligatinore duke filluar nga grykderdhja e Bunës deri në grykderdhjen e lumit Pavlon Jug janë tharë. Kanë mbetur shumë pak dhe ato shumë pak përballen me shqetësim dhe ato shumë pak janë të rrezikuara. Pra ku do folëzojnë shpendët? Kësisoj në ato pak vende që kanë mbetur të përshtatshme për folëzim, grumbullohen koloni të mëdha të shpendëve. Një koloni, për shembull në rastin e kolonisë Prespës, atje kanë mbi 2000 çifte folëzuese. Dhe duke qenë se kolonitë janë kaq të mëdha për shkak të mungesës vendeve të folëzimit, atëherë mjafton që të jetë një individ i infektuar dhe virusi shpërndahet si shirit baruti në gjithë koloninë duke shkaktuar katastrofë sikur se shkaktoi mbi 1200 pelikan të ngordhur deri sot që flasim dhe ngordhjet për fat keq ende vazhdojnë. Edhe diçka tjetër po, më fal, jo për ta çuar deri në fund. Pra ne duhet të ndërgjegjësohemi për këtë. Pse e them këtë? Sepse është tepër aktuale. Unë para disa kohësh kam qenë po në këtë studie që kam folur për rrezikun e një pra një ligatin tjetër shqiptare është e rrezikuar me rastin e ndërtimit të aeroportit të Vlorës. Pra pjesa ligatinore e Vjosnartës. Edhe kjo mund t'i zhduket hartës Shqipërisë. Atëherë ku do folëzojnë shpendët? Ku? Prandaj ne duhet t'rregohemi më të arsyeshëm. Pra është si t'ju prishë shtëpitë. Është si shpendët. Është tamam si t'ju prishë shtëpinë sepse shpendët kanë kushte
kanë kërkesa për kushte specifike habitati. Nuk mundet për shembull siç jetojmë ne nga Bregdeti, vendosim për të bërë një shpinë malë dhe shkojmë malë, është e pamundur për shpendët kjo gjë. Në qofë se të gjitha sipërfaqet ligatinore shqiptare do shkatërroheshin, atëre nuk do kishim më shpend të ujrave. Nuk do kishin më ku ndërtonin shpinë. Kështu që kjo qasin në fakt duhet, këto janë sinjale që ne na jepen dhe këto sinjale duhet marrën konsiderat në mënyrë që ne... Në kome sa duket. Po, duhet t'i lexojmë si duhet dhe ne duhet të ndryshojmë qasjen në bazë këtyre sinjaleve, sepse her pas here vihemi përballë gjërave gjasme të papritura. Asgjë nuk është e papritur. Është folur vazhdimisht, është folur, po vetëm atëre kur shpërthejnë, atëre kuptohet ose ka një lloj sensibilizimi për këtë gjë. Dhe i pyetit fundit, nga unë rrezikojnë specie të tjera nga gripi? Ka informacion dhe në moment të që flasim? Shiko, e thash dhe më herët që rrezikohen kryesisht shpendët bashkëfolezues, për publikun çfarë do të thotë shpend bashkëfolezues, shpend që folezojnë bashk. Pra e ngrem folem pranë njëri tjetrit, ngjitur me njëri tjetrin, dhe shpendët bashkështektar, po, që shtektojnë së bashku, cilët nuk janë domosdoshmërisht bashkëfolezues, por gjatë shtektimit, siç është rasti tani i shtektimit pranveror, shpendët lëvizin nga vendet e ngrota ku kanë kaluar dimrin drejt vendeve të tyre folezimit dhe shtektojnë pranë në tufa të mëdha. Dhe aty është i njëjti rast, nëse një individ është i infektuar, atëherë letësisht përhapte. Dhe ka pasur raste për shembull në Izrael ku janë raportuar edhe vitin e kaluar me mijëra individ të krillës, pikërisht të ngordhura nga gripi shpendëve dhe në një periudhë shtektimi, ndërsa shpendët vetmitar, ata që preferojnë të folezojnë në për territore, apo edhe të shtektojnë si vetmitar, ata natyrisht janë më pak të rrezikuar. Në një farë mënyrë është e njëjta gjë dhe me pularit. Do më thënë, unë nuk e dija se si organizoheshin pularit brënda, po këto kohë kam parë plot materiale filmike me pamje nga pularit. Edhe aty, do më në një kuti, faret vogël janë 5-6 pula, që nuk thejnë do të shumë, pra dëndësia e shumë e madhe. Dhe mjafton një individ që ti infektohet dhe e përhap me njërë në gjithë. Do shtë adhe rritësit e pularive mund të ndryshojnë pak i qasje kështu që... I bëjmë dhe thirin pulave të karantinohen për 7 orë. Jo, të ullin dëndësin për... Të ketë ndosha njëri sistemim dhe të kemi leksion nga kjo gjë që ndodhi. Mirë, Mirjan, të falenderojmë shumë për mendimin dhe atë që kanë na informove të gjithve në këtë studio sot. Le të shpresojmë që do ta lexojmë më mirë sinjalet që na jep natyra në vazhdim. Faleminderit edhe juve për ftesën dhe fjala juaj është pikërisht ajo që mund ta mbylli më mirë. Këtë duhet të lexojmë më mirë sinjalet që na jep natyra dhe ajo që ka rëndësi ti zbatojmë ato. E qartë. Faleminderit shumë.